Lundrimi në internet të pasigurt mbetet një shqetësim, sidomos për adoleshentët. Një raport i CRC Albania tregoi se grup mosha 15 deri në 17 vjeç janë më të rrezikuarit përsa i përket dhunës, bullizmit apo vjedhjeve të identitetit në internet. Nga gjetjet e raportit u vure se raportuesit më të shumë të rreziqeve ishin djemt me 46% të totalit, ndërsa vajzat zinin 43%. Drejtori i Qendrës për Mbrojtjen e të Drejtave të Fëmijëve në Shqipëri, Altin Hazizaj, tha se ky raport fokusohet në ngjarjet e dhunës, por edhe të shfrytëzimit seksual të fëmijëve në internet. Mosha adoleshencës janë të gjithë të ekspozuar përkundrejt, thosha, rrisqeve dhe rreziqeve që paraqit internet. Si për shembull, do thotë pornografia, ato që ne i quajmë imazhin të nudizmi, pra imazh të padëshur, të padëshuara dhe të pakërkuara që personat pa njohur nisin fëmijëve, apo gju urrëtie ndaj djem vajzave, po zëmos në vajzave. Sipas Hazizë, problematik mbetet legjislacioni shqiptar, i cili nuk arrin dot të mbroj fëmijët gjatë navigimit në internet. Kjo është një kërkesa dhe rekomandimi që ne kemi. Duhet ndryshuar kodi penal në mënyrë urgjente në mënyrë që të mbrojmë fëmijët në internet. Referuar të dhënave të raportit, vjet re se gjuha e urrëties është ankesa kryesore e adoleshentëve.